Në skenë deri tani në fakt kanë dalë disa duete apo çifte personazhesh, por në fakt nuk kanë dalë akoma ato që janë më të fortët. Pse kemi të fortë ne këtu? Po sigurisht që kemi të fortë. Kapon kemi të fortë? Edhe Gencin kemi të fortë. Genci i fortë, Genci! Po, Po, është po, bërë kur së thotë fundmi Genci i shumë e fortë. fortë. Nuk e njeh ti ja. Merru vesh se unë e njoh. Jo. Po Genci. Uami. Jam Agroni, Agroni. Deri me këto ti ke shtuar një çik në peshë ti do të ma fusësh mua, unë e kam takuar vetë Gonin. Që ke me halucinacione sot, ë, që ke mirë, ë? Jemi mirë, jemi mirë, jemi të shkari komplet. Genci. Ishe edhe, o, Ciu. Si ciu? Që nga, që nga, që nga gencosur sot ky. Ça ke bërë kështu mo, ça ke... Hë? The world is mine, Nami. I am Genci Montana man. Çfarë thua? I am i miri, I am i forti. Ti? Ti me i forti? Unë Nami. Ça më thua mo? Mua më shikon për ami, po këtu ça shikon? Po, po shikoj high definition fare këtu po lere ç'të të them. Mos më thuaj. Edhe tani e kuptova pse bën kështu si i fortë ai kapua, se pi nga këto gjërat prandaj se dëgjo ami kam pirë hashash. Hiqi mar duart, hiqi jam jam Goni s'jam ami, budalla. Ke pirë hashash edhe duke Ke vënë silikon barkun e? Si? Ke vënë silikon barkun e? Ashtu ë? Pa. Do t'i them kapos. Kapos, unë Po. kapo jam vetë. Je ti kapo vetë? Po kur shet tangërllik edhe ky Genci. Keni pa ndonjë Genc të fortë? Ë? Urdhra! Ja, ajo, ajo. Urdhra! Kapo! O kapo! Tire, tire, po lere. Kapo! Kapo! O Eldi. Genci! Aman më qafsh kur është bërë i fortë edhe Genci, Po është ngrehosur Genci. Po unë i them të rritet, ai më ngrihet, çfarë t'i bëj unë tash? Ore ti, ore që... Aman, ore, kur e ka bërë babai këtë më qafsh? Po di unë, pa atë filmin Ndërgjegja, e vrau Ndërgjegja, tha të bëj dhe djalin. Aman, ma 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 la pos pak, ma la pos pak. Të ngacmovi, Ja, shikoj, të ngacmovi. pra. Ha? Jepi Po, çik, të tregoj hajde më trajtimin. këtu, hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. E, bre, la, la, I bëre e. si forte ti këtë. Po, më fal, po tash i bëra në çiçkë. I bëre në çiçkë, i bëre në çiçkë. Po gabim ke bërë ti bëje shumë, i ko me gjithë doni tash. Po, edhe ti. Edhe herë tjetër hape derën kur të vi unë, se do pres aty unë, dëgjove se për shpirtin tim Për të... shpirtin tënd? E. Se vdiqe ti, a? Kur vdiqa unë, ma? Po ti ose për shpirtin tim? Po është be me perspektiva, në bazë vdekjes time, gomar, e, kupton ti apo jo? Po e be lela, po s'po gjeja pincat për të hapur këto darët, e kyçin për të hapur derën, prandaj. Për shpirt të mamit të betohem. Për shpirt të mamit? Na vdiq mamaja neve o. Edhe s'na tha o. Është be me perspektivë o t'u thaftë goja, është be me perspektivë. Na ngrive gjakun plera, hajde këtu, hajde këtu. Çfarë do? S'po gjej kyçin ti? E. I, i, s'po... S'më dhembi fare, s'më dhembi. Pushi to the limit. I'm Genci! Na ka rënë e rëna neve kështu, që si dhembi kjo? Jo, bre lala, po s'do më kesh goditur asnjëherë këtu, e kam taze si duket, prandaj. Po ja mo ku e ke kyçin në qafë, gomar, ja ku e ke kyçin. Prandaj po thosha, u ça po më rëndon këtu, ça po më rëndon këtu. E, pilaf kemi për darkë neve, o. Se? Se të janë bërë këto sytë si kinezë kështu. Ha? E mo ç'më qesh se të rashë një të bëra uthkë. Po s'na mo ti kështu të na biesh ti të na bësh uthkë. A mo të të biem një neve Hajde të të mo bëjmë bjen aty uthkë. neve ti u rrite ti. Rri aty, E, mo, he, rri he, aty he. mos lëviz. I'm Genci Montana man. Mos lëviz ha. U ky njeri, ti je Genci sa teme, mo ç'punë ke me Genci Montanën ti mo. Ngriju mo, ngriju, ngriju, ngriju. Sem po edhe me këta që pim nuk të ravëm dot bre Se mo lala. çfarë ke pirë ti? Kam pirë drogë, kam pirë. Ke pirë drogë ti? Vetë më ke thënë që të bëhem i fortë. Po kush të ka thënë ty mo plere që droga të bën të fortë mo? Kush të ka thënë ty të pish drogë mo në shtëpi ti me drogë? Ç'punë mo ke me drogën ti? Shiko si bën moral për drogën. Ky që edhe aspirinën e merr me hundë. Ej, plere, s'ke punë me mua ti, unë e pi aspirinën me hundë, se nga që ka thënë doktori nuk përzihet alkooli me ilaçe, dhe ja fus Aulinës me vizë kështu. E po, Çfarë më tregon ti mua? E po rri bre lala tashi se ti ke helmatisur dy melone ca njerëz duke ja u shitur. Unë kam shitur drogë. Po ti më ke lala i ka shitur drogë. Ule mo zërin, ule zërin, ule zërin, ule mo zërin, ule s'ta futa. Si mo kam shitur drogë? Kanë blerë njerëzit që kam shitur unë, se po nuk shitet, po s'blenë ku shitet gjë. Çfarë më tregon ti? Ku do bëre ti për drogë, mo shko mo sa je ti mo. Shko mo si e bëre mo. Rri mo mirë, rri mo mirë. Jam mirë, jam mirë, jam mirë, jam mirë. Po rri mo mirë, vrejti vetull, vrejti mo vetullat. Vi më iku truri fare, shiko mo si të janë bërë sytë, mo si kaçavit kryq, mo shikoje mo ej. Lala, mos më bëj kështu tashi, mos më bëj ti moral për drogën, se ta thashë edhe një herë. Ti ke shitur drogë 2 milionë e sa njerëzve. Tashi që u bën 2 milionë e një, tashi që u bë qameti tashi, e? E, po ti je sa për 10 milionë, ore, jetimi ti, ore, jetimi. Ç'është mo ky? Si nuk të shpëton gjë bre Lala me timin dhe Ajdarin e piva. Po dëgjo, ja u futa se për vete piva atë cigarkën e dredhur, kurse atyre u lashë atë të grirën, atë të prishurën që qe kështu si e bardhë, pluhur. Ii, Genci a shash Timi dhe Ajdari të bardhë. Që nga emri dukej, shiko, juve për drogë ju të tre o. Po bre. Po ç'punë ke ti me drogën mo ti dhe çajin ta kemi futur supost mo kur sëmureshe mo. Pu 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 do pi drogë ky. Rri mo mirë, rri mo mirë. Mirë, mirë, jam mirë, jam mirë, jam mirë, mo Po mirë, ç'mirë jam mo të mirë, jam thras si mirë, jam. ambulancë mo shko mo Jo, si je jam mo. mirë, jam Po rri mirë, mo do. serioz, je Serioz. të shikoj, ha. Pi ma hoqi trurin do vras veten. Do vras veten, kaq po të them. Lala plasi neve se vrave veten. Them do vras veten, po si të vete në burg pastaj. Do thonë ata për çfarë o ka po vrava veten, temën ky s'ka bythë të vrasë më njerëz vret veten. As në burg nuk vihet më. Po si mo të pish ti drogë, po rri mo mirë se ma hoqe vizën. Jam mirë bre të thashë. Pi sa mi ngriti nerva. Lala, ku e ke gjetur këtë lëkurkën o? Të vodha një makinë. Edhe? Edhe thashë t'ja marr tapicerinë që i bëjnë kostum. Ah. Po pse s'më gjen edhe mua një makinë ky kështu? Se më për një makinë do vjedhun të të bëj ty kostum, ty bëj një shalë biçiklete të kompleton. Aq do ti. Pi të pi drogë ky ma hoqi trurin, po ç'punë mo ke ti mos, kush të tha të bën të fortë? Lala! Çfarë ke më? Mos lëviz nga vendi. Mos lëviz nga vendi të thash. Çfarë ke më? Çfarë ke? Ke një zhapik, ke një zhapik në mus te koka. E, është tatuazhi gomar, e. Tatuazhi? E. Ke tatuazh në kokë ti a? Vi, ka ikur mendja fare, mo. Pa jo po lëviz ma. Po po të lëviz mendja ty, o, e, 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 do të vras fare, kaq po të them, s'të duroj dot Po më, e? kë të vrasësh ti ma. Kë të vrasësh ti ma. I që Edhe ma më thotë, edhe më thotë që pi drogë, unë e mbaj drogën. S'jam si ty që të shkojnë sytë shtrembër. Urdhno këtu. E, është bosh, po. Tashi mos na i ngulësh, tashi ç'do bësh? Po ta ngule e ta qis nga ana tjetër, ta ngula. Të më ky s'di akoma që Ngula. pistoleta shkrepet. Hajde më të të shikoj mirë. Çfarë ke? Do, mo, mo, mos ja fut. Ha mo ik, ik e plera.